Quindi shok mi sërët në Game Cost TV, unë jo me cip po luj me Rocket League, qaq e kom dëshirën e modë, mi e 2 gola plus. Edhe për të në me i me këqyrë online, qa ka bot, i shola në qëtë në luj fillim dika, me njëherë me këta tjerë, mos me hupas, mos me vitu 0-0 me konë, ku jena 0-0 më knoqet shpirti. Miro, po miro, bën edhe kështu. Ho, hini gola. Thash që hini. Ka dole e, që e hini. Ka dole e, ka dole se so, këta nuk janë të edit kush ju ka hin loj. A e dini qërë kjo ka kjerin e betmenit e pas ka ble, që kjo. Këta nuk e din se kush edhe kënd e kanë përbal, mu më vjen në keq. Se kanë me hup. Bam. Bam. Mu më vjen keq. Mu më vjen shumë keq. E lash këto. Shkova. Shkova. Se s'po du me lujt mu. Frye bob. Frye bob. Frye bob. Mo. Mo. Bro. Largoje. Qajo, fryje tash. Qëre, qëre, Batmani, pimbasit të ja hito. Në, ma, largoni. Yes! Që kjo është? Qështu duhet me pështu? Largo, ha, mere boostin shpejt. Që ma mur boostin e. E, këta të mitë zdin me lujt. Largo, qajo është. Vesh unë duhet me ndajt në golman qëtu. Këtë u shpejt, veç ka dole. Frye bob, ik. Bra. Mo. Shpejt, ku o busti? Os harova busti në marë. Ronaldo! Kuku, që kjo është kurse kom bustin, ha? A, tash. Bam. O e largoj unë, ej. Vetun e mbaj frontin. Mo, gol në epen. Po s'po muj vet, mëre. S'po muj vet. O pet që kjo Batmani. A, e gjujmë njëra për Zvicër, që shtu që. Që ashtë të fryje, busti, mere shpej. Këta nuk e kanë letë, besëmni, nuk e kanë letë. Hadhe ta shpejt. Që drejt në gollë të nga, me njerë këtho shpejt. Ma bre, qashtu. Largotash. Bravo. Ma po në afron, Largo. A luet vet. Nonë një. Por imo petë qëtu. O, se kopa. Boostin kape. O, nuk e kopi se kështu e ngulit. O, petë pëdojnë me ne e vgol, se vetë nuk luët. Fryë tash në basë. Fryje, o se kopi, o drito, o i... Qa ashtu bloko, mere shpejt, mere boostin, edhe shtu. Centrirate tash, haj, ljargun. Mo, shpejt, mere boostin, 100% boost. Ka shkoj topi, mere, mo,
këta ko ka nasi që po flenjë shtu, po mu më karo me dopsira ju peshini se s'mundën me jep gol. Që rikverës të i grazët nija. Largohë mërë e topin. Qa ashtu? Arare, a më veç të afryshtu, shpejt. Që se kom boostin. Qa ashtu? Mërë e boostin shpejt. Veç pak preke. Arare, ta shtine dikush. Shtine ta shdikush. Oh! Mosele, mo! Mo, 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 dhe qatë kuku ngulla! Qu? Qëre jam i mdel në rrug! Ka pes solten bone! Ajde ta! Shtine more mo! Shtine more mo! Vetë duhet tune me kry pun. Hetri kopet. Nuk jon zdijej. Po këta dytë bile me jep ka një gol. Ku i ka don tash? Ajde. Qa ashtu? Mere boostin. Qa ashtu? Fryë tash? E jo, e jo, jo, më step një dhe i gull. Ma, hini. Kjo definitivisht nuk o normal, kjo definitivisht nuk o normal, vetën me lujt. Shanon minuna. Janis i loja, që tash prej fillimit jena, tash duhet na me pas fatin, tash duhet na me kryqet loj. Tash duhet tune me tregu vetën, tash duhet mi u tregu qefin, tash më duhet edhe vënleti, tash më duhet edhe ndima juaj, tash më duhet edhe sulmi i mirë. Ku që ka kërsit që kjo? Mere? Ate tash jepe dikur se e shtyva! Bravo, bravo! Qare, veç e kom shtyjë zëtnia, ka dosht me largu, po s'kom që kam i bo. Faleminderit që më ke ndihmuar. Shkojmë edhe një herë. Start i mirë për gola shënuesin më të mirin në Rocket League. Ajde. Këtë tash. Që. Mani mëre. Ku e ka dhënë ti portokallt? Ku e ka dhënë? Shoh babën këtu. Mi u dhe stopin. Qa ashtu, që kjo më vyfti mu. Ka topi, bjerë dika, bjerë. Ku? Qa ashtu shty? Shtine, bravo, asist 50%. Kjo mirë. Kjo është e për mirë. Që ku e kom shty këtu, veç ja kom gulit në to, kjo ka pas veç me prek. Jena tu i hungër. Oh, kena gabu diqka. Ka, ka mbo gabim, shumë të madhë, po unë e largoj topin, bacë, s'ki nevoj ti me najtë këto. Unë e shtu edhe njëre, krejt une, veç ju kini me jap gol, nonen, hajde, kuku te kisha boostin, hajde ash mos më merë boostin, largo, bra, që kjo është ajo që lypet, Ka topi, na u ka hu busla. Vesh ta marrë këtë boostin, unë e të bona gati këtu. Rim qëtu. Ma, kalo, bra. Tash na vy neve. Uaba! Ku e preki, ma? Bra. Bravo. Qa ashtu duhet? Jo, largo.
Ku topi? Mos e lëri topin, mos mu dërzoni çfarë lufte, hajti, shko përpara. Çfarë lufte? Busti, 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 busti. Busti, busti. Çu ku e kom? O, po, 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 o drito kerin bre. S'po di çka ka bot, ku e kom gollën tash. Mangull, mangull, ma je pa vetit. Aja, e pas ka jep se ku ka kon t'u dal. Riziko puna. Ma more qëre ljopa e gjall. Mu ma hin. Fryët ashtë qështu. O ma e preki. Qa ashtu. Fryë. E largoj pisi. Busti na vyn. Po po. Po po. Dymlet bust, qa me bo me dymlet bust. Ha, tash përdore. Përdore forcen. Yes. Tash. Hin. Toh! Gola shënusi, maj miri. Une, hi gjithë ka qërmani veç ka pusin qëfare këmë qitë. Ate ju, djemë të mi sëlmoni babarin të gola. Qa ashtu? Aha. Ma. Koku rizik e i rizik. Na duhet me fitu qëtë loj. Na duhet me fitu qëtë loj. Bile ata me jep një gol duhet. Shëqër sulmoj me një herë e. Ate t'largoj, une ti t'largoj. Mëre, pjes mëre. Vishë ta marë qëtë bustune. Ha! Ma. Kupem. Hupe me i përdona me hup. O petë kokë nga të lujtë vetën. Ajde ta, që e ndalem topin mi disë. Ma, tash lërgo amanet. Lërgo pi gole, lërgo pi gole. Qa ashtu shtuje? Bravo, këtë e kjo, ade, këtë, bravo, shuj se miro, që ku mujtë dhe une, tonë kena këtë, ajta është mos dërzon me dhe një minuta dhe sekunda, bam, që, ma, lërgo, ku, hini, jo, jo, bravo. Ma. Çfarë loje, ej. Diqem. Që kjo, tuta. Po presim veç shansën e vërtet na. Ate shtyje bre, i kaltërt. Qa. O e blokova. O e shtyva ka gola eme. Ma! Bra, miro, i nëzonem qëta dy ngol. Veç fryje. Ku ma heki e, 30 sekonda. Shkova bre, shkova, hat-trick, shkova.
Oh, mo, mo. Bro. Kryu mëre. Qo bo. Wow. Menjere. Menjere. Shok, ma mërmenja si u ka pëlqy që kjo video. Mosëllë me bo share, mosëllë me bo like, mosëllë me komentu, mosëllë me bo subscribe, shijem video nashme.